Anime. Animes. Haydi haydi sen de yaşayalım. Nasıl Mursel? Hadi Rus! Hadi uyuz! Nasıl çabrak Mursel? Ona çıtı kapat sen deyip patı ve patı. Ama Mursel? Vallahi bir şey mir. Patı ne oldu tüm Mursel'de? Pay, veç vep niye de bu Mursel'de bu patıya kim alma telefon? A bu flet me Mehmet mi? Ve safula. Çüşeşe? Mir patı, mir patı. Anne şüçür. O ne? Kështu dalë sheher, qitash, e thash ti bikën e ka ti, mësë ki nevoj me të blejnë e sana, e sana. Valoj, a di shka, një kilë kofe, merë ma se kofe po pisëm. Pre të se, me të si nëzirë pare, se për kilë kofe, po deshta me bëjë lafë me ty. Falë bre rusë, qështu? Qështu më kërë ndorës, valoj, po më shtu, na se, unë e që tu me djemë tu, me agimin ma shumë flenjsh në shpitonë, si në temën, te so shkoj a i qenë atje, po... Po. Se kemi bo këtë ma betë kur. Po, vetë që tu bre, bazi Mërsel, ata po. Që i ka djemi ki i bëllë jashtë i paq me ymër, po ata po. Për vetë e ti vizë vetëm, kushtë të shëqyrë janë? Janë. Nja për të punojë? Po, janë. Për i robë dhe ishta me thonë. Që tu në fëtërë frëjmë njëri me posë, në përshpi, në rysh e ka përcenditë njëri. Qërë rostë, mirë keme nëmë, po, ati shka, ma bingër, ma mirë vetë vi rreth punëve të mirës, o për s'po du të lashe. Qëre, une për të marrë vesh ku e ki hallin, veç une nuk bishka do sen. Qërë basi Mërsel, a jo, a ka në martume. I se s'të përzin, se për qatë behane o dopi burit, fmi nuk ban. Po ty fmi t'i ki tët, jo, thash... është e shpis mirë, e derës mirë, Po nuk dyrëtë me përzihisën fëmi, po nëse qështë... Për këto, pa marak, vishë një behonë e ko. Ha, bre? Jënë ngështë familja soj, pake... Pe duhe një dy mjerë. Qëre, rostë, unë ty e jëmë ka të besej fërtë. Edhe ma mungë shëmene se kam sikur e vladin. Më keni mungë, më ke gjithë, gjithë. Po tash... Kur muj me poa, qysha... Që tash, në kërë e kom. Se do të latëzinë e soj, kom shumë, bre si agimin e kom. Si agimin tënë. Bim marubin i ki parët. Që tash të atrasë, në mënerë. Hajtë bre. A, Jaldëz! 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 Hajtë, Jaldëz. Hajtë. Qe? Qe, baci Mërsel? Që kjo është jallë dyzi? Qëre? Qërë ku i ki përët? A me t'in gje? I, baci Mërsel, po anë më zbesofësha për që kaqë. S'ki nevoj me n'gje, heq? Hajde, e valla kafën t'abim avën. Hajde, bro, hajde, se... Hajde, kalofshë mirë. Hajde për hajku. Hajde, pash. Esë një kjate që tu? Unë gjë. Ka konë kësë metë e... Këj... O njeri aqove! O, qove, qove! A po shove e qa flejta? Lele, se nuk duju... Jo, o njeri, më paslokun e kam, qef e kam, paslokun do t'pi gjenetit, që qërpi Allahi. Ah, rust. Vëllë habash t'jali mirë rusta, që qëfar në fokë dhe Allahin gjenete që ju. Le vërëtë mëse... O njeri që paslokë është pe gjenete të ju. Vëllë, një nëmë ka një mund rusta e bashkë siku që si hovi. Le se e rahatë e vetën e tu.
Ja njëre qa më bëllë këtë. Ja ta shi qesën e në vend, të do është një dërë gruje. A di shka? Allo! Po, po mirë, mirë ti dhe mirë, po të shpia pa një gruqës diso, kë ka bu, hara bot, kë ka bu. Hajt, hajt se njëm kur ti t'filojt, hajt, hajt se lom krejtve! A di shka? Po njëri, po. Lej që tu, po, që shëpote emnin. Jaldëz e, ka me, jaldëz. Jaldëz, jaldëz, ah, mëre rrus, ah, mëre rrus. A di shka? Une, du lej herë, mas pezatit i rusën. Unë njëri harru atë në kitë muhabet, kujna mi doli, kujna mas mi doli, në ku kalëzëve. Dilju tonëve, pos muë mas më dilë. Visti të zatit i rusën, a rusë, vëllam këni muë. Ani njëri dilë, krejt gjenet, kur të këthej hesh kime gjenë.